Pra, është një dokument i panegociueshëm, por ajo që pritet të negociohet, paktën nga që sa mund të kuptojmë nga Miroslav Lajçak, është mekanizma që do të bëjnë zbatimin e tij. Pasi marrëveshje ka pasur shumë deri më sot, por zbatimi i tyre, siç ishte edhe rasti targave, ka sjell her pas here edhe tensione. Po, kjo, ndoshta, ka shumë nga gjona që po përdori shprehjen reinkarnohen nga ajo që ka qenë më përpara. Me ngjyrimet shtejes që ju në bo temave dhe e bukra ka qenë për shqy se kjo ka qenë një kërkes në vazhdimësi që bashkimin pjanë të krijojë një mekanizm i cili dhe të përcilë të realizushmërinë në terenës si e jetësimin e marrëveshjeve dhe dihet kush është fajtori, pra ta di bashkimin pjanë për shqy se neve po e dim në qofse nga ato 83 marrëveshje që kanë ndodhur prej 2011 e këndej. Shumë prej tyre Serbia nuk ka jetësu dhe ka pasë edhe duplifikim marveshjes, po themi për çështje të caktuara, sidomos po marrim që njëster në çopse ka qenë në marveshjen në Brukseli, çështja e njëjës e diplomave njëjta ka ndodhur tani në procesin e Berlinit dhe në çopse bashkimin pian me seriozitetin më të madh dhe jo me politikën e dyftësisë në kuptimin e pranueshmërisë së një realiteti dhe tentimin për mos me bërë rezistencë madhe, mirë po për qeni qitë, atëre do të duhet të kryon të këtë mekanizm i cili faktikisht do të gjenë të bashkimin që do të avrejnë të kush është fajtorin këtë procesin e mosë jetësimit të marveshjeve. Kjo marveshje, ose kjo plani franko-gjerman në vazhdimësi është tonë që ofron shpjegimi, po themi ashtu ka qenë, pajtim në proces, a ka qenë mirë ose është e shëndeshme kjo për Kosovën, konsideroj që ju për faktin që Kosovën për Kosovën është e rëndësishme. Status quo, Serbisi intereson një moment i tillë, ndërkohë që Kosova nuk po bën asnjëherë nuk ka më prej kohësh. Pra duket se Kosova ka mbetur e dëmtuara e madhe e kësaj ngecje. Jo për fojnë nësoj, ndoshta në qovë se mirën konsiderat ose krahasohen që ka është realizu i jetësu nga marveshjet e derim tani e derim tani shme të Bruxellit. Ndërsa saj përket edhe mos njohjeve që kanë ka po bonë 2 vite, këtë mund të themi se ka dhe atë efektin edhe qeveria, konkretisht Ministria Punëve të Jashtme që nuk është në kryet dëtyre si dhe mos aktualja. Dhe tash mos të ndërlidhim komplet ndoshta vetëm me çështjen e njohjeve, po edhe me shumë çështje të tjera. Mirë po them, për Kosovën e rëndësishme kishte me qenë njohja gjithëpërfshirëse me në qendër njohjen reciproke, që të përmbyllet saga dhe e dialogut. Keni parasysh, në që ose 10 vjet kanë shku duke diskutue, e gjithë energjia është thithë nga ona e dialogut, dhe tani, si që parashijet, ose ka nuanca që edhe pas 10 viteve dhe të diskutohet për atë planin gjithë përfshirës. Për çfarë i duhet Kosovës një njohje në letër nga ana e Serbisë, në qoftë ajo mund të bëhet antare e NATO-s, mund të bëhet antare e Bashkimit Evropian, në të ardhmen, ndoshta mund të zërdhë vendin e vetë në OKB, sepse një marveshje, qoftë edhe kjo që po flasim, mund të lehtësoj shumë vende që të marrin një vendim për ta njohur Kosovën. Çfarë i duhet në letër, ndoshta një njohje që mund të mos e zbatoj prapë në terren, si çdo marveshje tjetër që ka bërë, dhe të vazhdoj me të njëjtën politikë. Faktikisht në qëfë se kështë me qenë dokumenti gjithë përfshirës ku do të bëjë edhe obligative ligjërisht zbatimit njëtës, për Kosovën gjithë se së është rëndësishme edhe njohja nga Serbia, dhe kjo nuk domend asë diskutim për faktin e ndërlidhve të shumë qështjeve tira edhe rajonali, po dhe ndërkomtare. Sigurisht që jo, pa, mund të mbahet pengë gjitha dhe sa të njohi Serbia për të mbajtur pengë gjithë procesin dhe sa të kesh një njohje. Synimi të jetë njohja në qender, gjithësi nuk duhet të mbahaj pengë, dhe por që thuar se Kosova mund të jetoj edhe pa njohje nga ana e Serbisë në instancën e fundit dhe mund të jetoj, për arsye se ka shumë çështje me të cilat Kosova ka jetuar edhe pa miratimin ose pa prezencën e faktorit ose të pranueshmërisë nga ana e Serbisë, mirë po them se nga aspekti së drejtë ndërkombëtare, njohja me shteteve është e rëndësisë veçantë për hapat e më të tjeshën tjerë. Keni parasysh, në qovë se kemi këtë synimin e arsimin në bashkërinë pjan, edhe kjo ndërlidhe se njështë mësit do të kurzoj edhe kjo me stabilitetin politik me zvendeve, njohjen kufitare me zvendeve, pra dhe servisët Kosovës dhe në këtë rafsh është e rëndësishme.
Po, po edhe teori që thuhet se në qoftë se edhe Serbia do të na një, atëre për antarësim në komet bashkume e kështë problematika tjetër që është Federata Ruse, mirë po them prap, si pas rjedhës, do të duhej për arsye se lehtësohen shumë shumë gjëra. Keni parasysh në qoftë se në 2006 në Mali zi shpalli pavarësinë e vet, pas një referendumi, dhe në qoftë se të njëjti nuk do ta njëjtë Serbia, problematike do të ishte për Malin e Zi, edhe antarësim në OKB, dhe procesit tjera. Është e rëndësishme. Jo, Serbia njohë referendumin e 2006 dhe pas njohjes së referendumit, gjithsesi ishte njohja edhe vendosjes së marrëdhënieve diplomatike. Pra në këtë rrafsh, me njohjen e referendumit dhe vendosjen e marrëdhënieve diplomatike, më këtu nuk diskutoj njohja ose mos njohja. E, mos të asim për hopat tjerë. Por, unë po them skeptik për faktin edhe të vullnetit madhë, ndoshta jo për faktin, po më shumë për vullnetin që njëherë mirë të mos jetë në agendën ditore të secilës garniturë qeverisë në vend çështja e dialogut, për arsye se më mirë do të ishte të diskutonim sot, po flasim për pozicionin ose mos punën e duhur të Ministrisë së Punëve të Jashtme, mos punën e duhur të ose probleme tjera që i kemi në shëndetësinë, ekonomi, e në gjashme. E gjithë vëmendje po mirë vetëm për dialogun Kosovë-Serbia dhe kjo po e rëndon për arsye se gjitha probleme tjera sigur po binë rënë 2-3, që faktikisht nga qeveria aktuale pritej që ishte ndryshe, për arsye se ishte njëri prej premtimeve që neve do të kemi prioritet ekonominë, zhvillimin ekonomik, luftën kundër nepotizmit, korrupsionit dhe ngjashme. Pra, dhe dialogu prioritetin ia vënë në tavolinë. Po. Dakord, po them, pritjet e qytetarëve, votën kur e kanë dhënë, kanë pritë që të jenë prioritet ato çfarë kanë thonë ose çfarë janë premtuar. Pra, në këtë rrafsh po insistoj, them se për Kosovën do duhet të ishte e rëndësisë jetike, pasja e njohjes në qendër. Pa tentimin për të nxjerrë këto ekuivokët se ndoshta